Mirë se keni ardhur në këtë topim informues. Qëllimi pse jemi mbledhur këtu është me mësue diçka qysh munën prodhimet bujqësore me kon mu helmu, edhe qysh mundet mu ardhë helmimi pej prodhimet bujqësore. Me qenë se sitnica edhe ibri shumë janë kontaminu, janë helmu, po mdoj pej atyre që apoderë dhe të njibërë në setnicë, tash ujë kur e lagë tokën, aty barishtat edhe prodhimet e bujësore, që gruni, kalamoqi, detelina, kretë dëmëhon që abohën, për edhe, e morën një pjesë që ati helmet pej ujt helmum. E si të mas sitnica për shumë kur vërshan në për ara, ajo i len helmet në për ora, edhe që ato hilme të është bartën të bim. Po të është që ato bim, kër e hajmë grunën në kalamoqin e të ne, na faktikisht e konsumojmë ato. Na dhe izdo me thonë që desim me njëherë, edhen, po desim kapak kapak, edhen, vend që me dek 80 vjetë, 90 vjetë, po dek 60 vjetë, edhen. Edhe, po plus asojna edhe kofshtë, kër e hajmë që ato të mbila, aborja, detelina, kalamëqa, që ka të kashtën, ta shë hajë për cilët shumë fishuhet të trupi kafshës që hen, që delë, ose për mes qumështit, ose për mes mishit. Edhe ta shë kur e hajmë na njëri atë mish, ose atë prodhim qumështit, qumështin, akosin, amazën, të lynën, që do qoftë, ta shë hajo që hajë për cilët edhe të organizmi e njerët shumohet ma shumë. E tash, në qëllimi pëse na e imi mledhë tu, edhe përdojmë me informu juve, konkretisht tu, edhe ta shikus tonë që në këshurin për mes televizorit, se na qëtu jemi 20 sa veta, po kur në një në tjertë që po bisedojmë, edhe ta edukohen për mes kësojna edhe muj me zvoglu të pakten këtë edhe më vëdisu, se qysh me e nalë sa më pak këtë helmem që po ndodhë në Kosovë. Edhe për këto, sot dhe të flasin dy ekspert njuhën, profesor Dr. Milan Barash, ka punu në Trepshe, porat bashku edhe me inxhinier Sinan Arifin, edhe këta jenë marë shumë me të studiu, dhe më honë, prezencën e helmeve në për pjesë të ndryshme të Kosovës, edhe këta do të në flasin për ato se si e në mundëm e sa të pak më shmangë këti helmime që ndikon drejt për drejt në shëndetin tonë, shëndetin e fëmive tonë, populatës tonë, atje. E, hvala. Ja sam Milan Barać. Ja sam došao iz jedne grupe koju smo osnovali mi, inženjeri Trepče i profesori ovde sa Fakulteta tehničkih nauka, Poljoprivrednog fakulteta i Medicinskog fakulteta. Ja i Sinan Arifi smo iz Trepče i mi se bavimo zagađenjem i zaštitom životne sredine. Zašto smo mi u toj ekipi, u toj grupi? Pa zato što znamo na ovom području sliva reke Ibra, znači reka Ibar koja izvire iznad Rožaja ispod planine Hajla, a uliva se u zapadnom Moravu kod Kraljeva, koja sve zagađenja ona nosi. Naša je obaveza da razvijamo svest o zdravoj životnoj sredini, a kroz to zdravlje moramo da razgovaramo malo o vodi koju pijemo i hranu koju unosimo. Ja i Sinan Arifi smo na neki način upoznati posebno sa Trepčom koja ona i kako ona i koje sve rizike ima na vode reke Ibra i reke Sitnice. Ja ne znam, Sinane, da li da ti prevodiš malo, ali suštine... Neko odmah prevodi ovaj. Koji upošten djeti još Barać Mila, na e këna formur një organizat jo qeveritare, e cila meret me mbrojtjen e ambientit njeriut. Kjo është profesor doktor
punon në fakultetin Zetare Metallurgjik. Ekipi jo në është dikun prej një 10-15 ekspertve, edhe të mjekësis, edhe të lamive teknologjisë të prodhimit drejt 50-ti. Kjo ju spjegoj ndikimin e mbetjeve industriale, sidomos ndikimin mbetjeve industriale Trepqes, të cilat derdhen lumin Sitnica, duke filluar të pe Graçanicës e të poshtë, në Sitnicë, në Graçanicë, Nibër, edhe shkon ma të tje Leposavec, edhe bashkohet në Kraljeva tje. Reka Ibër, reko sam, une, ona ima sliv, u nju su uliva reka Sitnica, koja ima pritoke Prištinke i Gračanke. Trepča je veliki sistem, rudarsko-metološko-hemijski kombinat. Sada na Kosovu je ostale su od Trepče tri flotacije. Znači, rudnik Kajvelija i Kišnica sa flotacijom u Badovcu, rudnik Stari Trg sa flotacijom u prvom tunelu i rudnici Belo Brdo i Crno sa flotacijom u Leposaviću. Sa flotacije koje rade, deponuju veliku količinu, znači dobijamo koncentrate olova i cinka koje se prerađuju u južnom delu Mitrovice metalurge cinka i u severnom delu metalurge olova. Ali te flotacije ostavljaju iza sebe velike količine tog otpadnog materijala. Od 1926. godine, od kad je Trepča počela da radi, pored reka Gračanke, Sitnice i Ibra, imamo negde 16 ogromnih tih deponija, rudarsko-metaloških flotacijnih deponija, deponije koje su deponovane na plodnom zemljištu pored Gračanke, Sitnice i Ibra, imaju negde oko 300 hektara te plodne su zemlje, pokrile zemljište. Dobro sam, kuj tregoj rjedhjet e lumit Sitnicës, ku bashkohen lumi Sitnica edhe Ibri, mbetjet industriale, se ndotësit matë mëdojt, në Kosovë janë është kombinati Trepqa edhe elektroekonomia. Sidomos është kombinati Trepqa. Elmimet matë mëdoja vinë nga deponit e mbetjeve industriale, duke fillu Pejartones, Graçanicë, mbetjet industriale në Stari Trg, Leposaveç, Fafosi, Elektroviza Zingut, të duqë. Dakle, iza Trepče se ostale deponije i iza Obliće, negde u veličini oko 150 miliona tona tog otpadnog materijala ima i pokriva površinu preko 300 hektara pored Gračanke, Sitnice i Ibra. U Gračanici imamo deponije Badovca i Gračanka. Ovamo imamo kod Obilića, pored Sitnice imamo velike deponije pepelišta iz Obilića i ovde u južnom delu Mitrovice deponije od fosfogipsa, od hemijske industrije, deponije od metalurgije cinka, Emko, Talog, Piritna pržotina. U severnom delu imamo deponije Gornje polje i Rudare veliko i malo polje. Sada je izgrađena nova deponija kod Dudino krša, odnosno Žarkovog potoka. Imamo veliku deponiju preko 3 miliona tona šljake, šahni peći, koja može da se reciklira. Dalje imamo velike deponije Žitkovac, jedna deponija preko 20 hektara, preko 20 miliona tona flotacijne jalovine. U Leposeviću, Gornji Krnjin i Bostanište i tako redom. Dakle, velike količine tih materijala koji su deponovani i putem površinskih i podzemnih voda zagađuju reke Gračanke, Sitnice i Ibra. Do të thonë, do të thonë, matë mëdoj është kombinati Trepqa.
duke fillu pej Artonës, Kishnica, se për momentin është të punuë nxehrorja e Novobërdës edhe nxehrorja e Saritegut. Në ndërkohë punojnë edhe dy flotacionet, flotacionin Kishnica edhe flotacionin Tunasbar. Qito deponi e përfshin një sipërfaqe dikun ka 300 hektar sipërfaqe, edhe ato sipërfaqe toksore e cila është pjellore. Dhe me thonë, jo në për kodra, po këtë është tokë pjellore, duke fillu pej Artanës, Graçanic, që tu e dinit e pafosi, ju shumisa për juve edhe mus e dishit kështu, ju kanë tregu babalartë e ju, që një kohë që të ju në konë dhe kopshtet matë mira, ku është ndërtu industria kimike, edhe kretë Mitrovica u furnizue me perime pej që t'i veni qëtu. Kështu që tash u metë vetëm deponia, do më thonë, industrisë kimike, fosfogipsit, elektrolizë zingut, në altë është në Kelmend, ajo deponia e flotacionit, po është në shkretorje, janë ato në beturinat e furave shokte, edhe flotacioni përpashëm, në mojshit men, dikush e marë men, për para flotacioni ka punu në Zveçan. Dzeja u bartë në onën e teleferikut, në ato kurpat, edhe u orë drejt Zveçan, aty u përpunu, edhe pej flotacionit drejt për drejti u shku në shkretorë. Të që era aty është një sasi shumë e madhe e mbetjeve industriale që të du di kërshi që i thujnë. Po për fatë mirë ish indjeri fatë mirë agodhi, në atë kohë e ka mbo mbulimin e asaj deponie. Dhe me thonë e ka sanua deponi, ka qitë dhe të frest, kështë që gjatë ramjes kur bin shirat, edhe kur fryn era, nuk qohen ato grimcat e metaleve edhe më shpërndo në ajrë. Se qata ajrë e thithum edhe na, e qojmë në organizëm. Qato ujë i cili fundrohet edhe shkon si të njës ose një bërë, me qata ujë, ju si të omos cili të të rethit fshatra, e këqes, Dobrolluk, Pantin, edhe e bojmë ujitjen e tokat pe qati ujtë. Qato bimë, qato perime, që e përmeni dhe profesori në Zhmedin, e marim qato metalet të ranga, plumin, zingun, hekurin, kadmiumin, edhe një sasije të minë është helmuse, që që duhet me pas kujdes, sa do kudo, muru sa ma shumë, edhe ne jem dëshimtar të gjithë këtu, që në kohën e fundit, vdekshmeria e popullatës është shumë e madhe, në krahasim me 20 vjetë, 30 vjetë e përpashme. 20 përpare kanë jetu 80 vjetë, 90 vjetë, tash 40, 50, 60 rralti kur që je pretë. Dhe me thonë, krejtë kjo janë pasoja që shtu mos ndotje së të ambientit, për shambull, jo vish kombinati Trepqa që të deponit e kanë e ndotin ambjetin. Po kena edhe materje organike të cilat e ndotin ambjetin. Për shamë, qeveria jonë, shamën për marë. E ka pru uzimin administrativ, i ka importu kjeret e vjetra, e ka pastru e Evropen, i ka pru këtu, për shka për mirit buxhetin e vetë, edhe ju pishin edhe vetë qëfar ndotje e ambjetin jashtë pej kjerëve, pej nafte, pej benzini, jo kvalitativ, ato krejtë ndikojnë, njo duhet me kone dhe na vetë dishum, që plerat e shpijë shamën, pishin edhe vetë i hudhëm në rrugë, i hudhëm të dera, i hudhëm në rekë, duhet me qitë në për ato venet, ku i kanë venet e vetë, edhe ajo është një loj ndotje ambjentit, përpunimi i vojrave të vjetat, macinave të ullëve, ta që ka njësë mi përpunu edhe ato, po për fatë mirë e ka ndollë se
e ndoqë në ambientin. Kallja gomave, zakonisht, për një maj i kallë shumë gomat, a nuk e di shumë qka, si jena të bot e të ndoqë ambientin. Zodhë profet. E sada, pored ovog cina što je rekao, još ja da napomenem. Vode reke Ibra, gde se sve koriste? Iz jezera Gazivode koriste se vode za piće, za Kosovsku Mitrovicu, Srbicu i Vučitr, iz Večan. Imamo fabriku za prerade vode za pričišćavanje tih voda u Svinjaru. Ne, tako? Ovde gore u Šipolju. U Šipolju. Jeste. I u Vučitr mi isto. Dalje, te vode se upotrebljavaju u industriji. Ovo što ja i sinam pričam u Trepči. Pored Trepče vode reke Ibra se koriste u termoelektrani, u elektroenergetskom sistemu Kosova, u termoelektrani u Obiliću i u Feroniklu u Glogovcu. One se koriste u industriji i često te zagađene prljave vode se ispuštaju u reku Sitnicu i u reku Ibar. To je naša obaveza da sugerišemo, da ukazujemo na ta velika zagađenja koja se dešava i u normalnom radu, a ne sada. Vama je poznato da Trepča sada u punom kapacitetu ne radi, ali rade, kao što smo pre napomenuli, ove tri flotacije i one te svoje proizvode, koncentrate šalju na svetsko tržište, odnosno u metalurgiju olova i metalurgiju cinka, a onu jalovinu deponuju na tim deponima. E sada, imamo te deponije koje su aktivne. Pre smo rekli ima ih 16, od toga 9 su aktivne, a 6 su pasivne. Ali kad pada kiša, ona sliva u tim površinskim i podzemnim vodama, sliva te vode i zagađuje reku Sitnicu i reku Ibar. Kada su velike te površinske vode, često kod velikih poplava, izlivanja reke Sitnice i Ibra, ona vode se razlivaju po tim poljima gde gajimo mi te povrtarske i kulture, kao i žita, pšenica, kukuruz, ali posebno povrtarske kulture, papriku, paradajz, kupus. Te vode kako su zagađene, te zagađujuće materije prenose se preko tih namirnica, posebno u poljima, ja mogu to slobodno reći, nije nam profesor Ćorac, ja i sina smo u principu definišemo uzroke koje su tih zagađenja, ali ovi profesori sa medicinskog fakulteta i sa poljoprivrednog, oni nam ukazuju kako se to preko namirnice prenosi na ljudski organizam i kako mi nismo ni svesni da često preko zagađenih voda unosimo u svoj organizam te zagađujuće materije. Ja i sina, da vam ne pričam o Trepči, kažem, ona je bila nekada u periodu, u raznim periodima, od 1926. godine, najveći proizvođač olova, cinka, kadmijuma, bismuta i srebra. Ali pored tih osnovnih metala imamo veoma zagađujuće elemente kao što su znači olovo, arsen, antimon, kadmijum, živa, sve se to, te zagađujuće metale, ako ne vodimo računa i ne kazujemo na te rizike, sliva u reke Sitnice i Ibra i zagađuje ne samo vodu, nego i zemljište, a vodu koristimo često za navodnjavanje tih povrtarskih i biljnih kultura i unosimo te zagađujuće materije u naš organizam. Dakle, naša je obaveza da ukazujemo na zagađenja koja stvara kombinat Obilić i kombinat Trepča. Mi smo prošle godine na to ukazivali i preko televizije, preko direktora Neđmedina, dostavili smo donosiocima odluka, predsednicima opštine ovde na severnom delu, na južnom delu, u Vučitrnu, u Srbici, u Zvečanu, u Leposaviću. Mi smo objedinili te medijske kapacitete sa građanima i mi koji smo iznosili ta sva zagađenja i tim donosećim odlikama smo ukazali da treba te deponije rekultivisati. Ove koje su pasivne, treba ih, a one su i dalje veliki rizik za životnu sredinu, znači za zagađenje zemljišta i vode i vazduha, njih treba sanirati.
pored ovih voda, industrijskih imamo i kanalizacijone vode. One se često bez ikakve prerade ispuštaju u, i prečišćavanja ispuštaju u reke Sitnice i Ibra. Evo, naša je obaveza, mi smo tada tim predsednicima izneli te zakonodavno-pravne aktivnosti koje su neophodne da se sprovedu, administrativno-inspekcijske, tehničko-tehnološke. Lično smo išli kod predsednika opštine Sinan, direktor Nedžmedin, profesor Nedžmedin i ja, i ukazali smo na to u severnom delu. Sa profesorom Ćorcem smo išli u Leposević i u Zvečan i ukazali smo na te sve rizike koje poljoprivredni proizvođači, šta treba uraditi i preduzimati mere da se to sanira. Jan Smerin e Lumit Iber. Mëzo Lumi Iber jetë prej tonë din pej atina licenit Tujmonit, Gazivodës. Pej që ati ujë furnizohet Mitrovica, Vucitëna, Skeneraj, Mitrovica verjore, jugore. Po prej që ati ujë furnizohet edhe kombinatit Trepsa, një ndërko furnizohet edhe Keko, elektroekonomia Kosovës. Profesori Balash të regoj që në nivel të kombinatit Trepse janë 16 deponim betjeve industriale, kur ka punu e Trepse. Për momentin, 6 janë tash aktive, kurse tjerat janë pasive. Pasive dhe më thonë nuk punojnë. Ato të cilat nuk punojnë, sugjerimi jonë është edhe në raport e kena cekë që duhet me i eliminu, me imbulu me dhe, që mos mësu që ato pluhra, mos me ndot ajrin, mos me ndot ambientin, mos me ndot token, ujnat, e më të tje. Ne e kena pasë edhe një raport vitin e kalum, një raport kështu të thukt, edhe të gjithë barzëve të detyrave, kryetarëve të komunave, edhe të pjesës jugore, edhe të pjesës verjore, edhe të Leposavicit, edhe të Vucitën dhe Sekret, jau këna cuka një raport me analiza me krejt qka ndikon në shëndetin e njeriut që ato ujnat të cilat të rrje dhe në peqat ujnë deponive që me marë mosa për rrujtjen e ambientit, rrujtjen e shëndetit njerëzit. Unë kë jena teknolog metalurg, po në ekipin tonë janë edhe profesor doktor mjekësis, të cilët në mënyrë të detalume e spjegon që ndikon për shembull një patate, një kumpir, ose që ndikon një lakën, ose një trangull, që ujitet me qëta ujë. Në organizëm, që e përmeni edhe profesori Nezbedin, ajo nuk në mytë për një herë, po dalë nga dalë. Profa, ko imaš kështë? Pa evo, mi smo imali tu nameru da vam sugerišemo da kod odgovarajući agrotehnički postupaka i postupaka zaštite zemljišta, primjenom različitih biljnih kultura, da se smanji rizik od proizvodnje tih biljnih kultura, povrtarskih kultura, korišćenjem tih voda za navodnjavanje, onda korišćenjem agrotehničkih mera raznih pesticida i đubriva, kod i zagađenja reke Sitnice i Ibra i kod proizvodnje tih poljoprivrednih proizvoda. Evo, to je, mi smo u donjem toku reke Ibra u Leposaviću išli sa grupom proizvođača pored samih tokova i ukazivali smo kojom vodom da se polivaju povrtarske kulture. Često dole, na primjer ispod Raške, našli smo debele slojeve od deponija flotacije koje u sebe sadrže različite te zagađujuće elemente, teške metale koje štete zdravlju čoveka, ali koje se preko povrtarskih kultura unose u organizam čoveče. Evo, to je sugestija moja i Sinanova oko tih uzroka.
Nama je žao što ovaj profesor Ćoras nije da on definiše malo i posledice, ali i na licu mesta možemo videti kako se kontaminira zemljište kod plavne, kod dolaska, kod velikih padavina, kako se slivaju te zagađujuće materije u reke Sitnice i Ibra i kako se preko njih kontaminira zemljište gde se gaje te povrtarske kulture. Evo, ja za sada toliko, ali... Znači, li mi je ono što će me obome dije, što mi sa jedini, po me obome dije, čvar ndikimi kan që të deponit e mbetjeve industriale të kombinatit Trepqa. Po në vje keq që nuk është edhe e profesori i fakultetit mjekësis, më e spjegu pak më në detale qysh ndikon në organizum që të plumi, zingu, ekuri, kadmiumi, të gjitha elementet, metalet të cilat janë ndjerë nga kombinati Trepqa. Qëllimi ju nuk onë për mu ju informu, me gjithë si ju jeni vedishëm, se tonina madhor i dim pasojat të cilat mundën më ardhë edhe për neve, edhe për pasarësi tonë, për fëmi tonë e tjera. A ko diku shpytje se më ndoshta me... Hëtën s'ma kohë dhe, po më interesat që shpë mbrojt poplë për këtyn e hilmeve. Na, qëllimi është po, qëllimi është me... Qëllimi është pro me që njëzët më vedisu më spore, me ditë që pohojnë helm, edhe e tani që du të më bojë, dhjetë që ka po kretë dujeja, që shi ka eliminu këto probleme, që kështu mujmë edhe nami eliminu, po na duhet njëherë më vedisu, se naj bojmë të kundërten e asojna që du të më bojë, të mos ditë. Për shambull, shkojmë i prejmë prejmë qytet, vishë pëse jam në mshelë reklamën aty dyqanit, dë vetë asë në shkojnë i bjeshorë e pretë, a ajo e filtrën ojrin, e pastrën ojrin, e hjek për i ndotjes, dhe më honë, aja e zbutë, pëmë e zbutë, sa ma shumë gjelbrime po, sa ma shumë pëmë, qështë ma shumë ma hilmi, do më thonë zvëglohet të sine. Edhe na, jo veç populata, po dhe vetë edhe komuna të mëzdit, për që ta, do më thonë, grupi ekspertëve, për është përmi kalëzue, që mësme boni punë, që është kundër shnetës së popullet, të sine. Edhe dytë, kur vinë zgjedhjet, të sine, duhet me kërkue që po bëni për ambientin. Se na tonë pysim për pensionet, pysim për në qyshë për punë, apo këdhen, a ko që në shkatron jetën që desim para vakti, kjo nuk hisë kërkush se bënë lafa to, e keni po në herë në përzjedhje, të i vetë kandidat me thonë që kime bo qyshë me në pastru ambjen. Për shambull, këtu e obilishin që në helmet atje në Sitnicë, aty helmon edhe peshqet, të i nëzën peshqen, peshkun, peshkun helmon, ose aje vadit i vaditarat. Për jo bili që të kretë fusha Kosovës vaditet me ujna citnicës, të thëne. Kretë që të ujna e helmojnë grunin, kalamoqin, kretë detelinen, kretë qka e në thëne, dhe na që ato e konsumojnë. Edhe duhet, do më honë me bo presion qeveris që më smiqit më helmet aty, ose me marue kolektor që e pastrojnë ujnë, që e pastrojnë për helmeve, të më smelonë helme më rane për ara, të më honë që kjo është qka duhet njëzit mu vedisun dhe në parë, e kur vedisuhën tani mësaninej edhe merën mosat, të më honë merën mosat, se ta politikanë të dhejësat dolin për popullet, dhe ta qysho mentaliteti popullet që ashtu janë edhe ta. Kur populli vedisuhën
edhe ata, edhe për që ata për shembull, prodhimet tona për shembull nuk mundën mështyje për shembull me shit, me dal me shit jashtë për shembull, djathën a tomlën, nëse ne ai vet kur u djathë Sjenicës atje e blen, a dhe pse e blen mashtrajt atje, se thët ai nuk është atje s'ko fabrika, është postës, s'ko hilme, o e riposter, edhe aje atje qmimi i tina shkon rritët. Kur vjen aje, a i zdanë nësë me tabletë, atë pikojt, o që kjo pej zhaborit. Po cili, ku shilo këtu në zhabor, thët, anë gushafë, se ne ujtë e ibrët kontaminum, thët, i që, si të knene ka në këqishit, që është atje, këtu, përmëndoj, Dobërluka, dhe të dhe ne, loknat e Dobërlukës, e ka dalë, thët, se këtu janë me hilme. Kështu që, na duhet, do më thonë, mu vedisu në rëndë por, me pastruve, përmëndoj, ato që ja përdurin për veti, në rëndë por, që me posë sama, sa më të pahelmume, se te na nuk jemi goti katë punarë tonë, nuk kënë qaj sa me shqitë, për shumë dhe tomel e meshe, thane, po qaj ma në lupen, në fund e prejnë për postërën për veti, ose tomelin e përdurë për familjen e vetë, po sa ma larkë hapsinave të kontaminume, hapsinave të helmune, qaj ma mire rrunë shëndetin e familje, se që kjo është qëllimi në më hëmë se na imi mlerë tu, edhe në të dhe Mitrovica ishin një aty, në më hëmë qësh janë inqizuë dhe dhene, ku për shambull, qësh ata që përpënohën zëjët, se në rjedhën aty, kur të bjenë shiu, ata u i dhup, edhe derdhët njëbër. Se të derdhët njëbër, e rëmën krejt, krejt ibrën, ose ishë ma për, bakë se par vjetë në duket, pejnë të në konfletacioni i Trepqës, ju ka prish një gypt, të nëtë parë, po e, dhe si janë mënu me në rejtë që atëne, po kape kanë qitë në lumin Trepqa, aty i kanë derdhë krejtë gjithat helma dhe edhe i kanë mëjë përshqet pej kur jedhë kjo lumin Trepqa, derin atje den danob këtë në përshët i kanë cofët, nëse pa përgjeshëm, dhe më hëndë së kanë ditë që i qka dhe me bojë. Tash kur kanë bojë qëtu, kur i kanë cofët përshët, më mundë me morë me menë se qka qëfar dome tjera kanë bojë. Nëse e kam përfundu, nëse... Po, në, veshë në. Na shkort, na mjere kuptuam se përka ambjente dhe monë pasojën, përgjësi, s'ka përqa zgati, që shta sinoni, profesori, mjere dim, po une gjithë bregosht dhe thomë qeveritartë, pikspari, me krejtë komunat për rreth, atë ku është e keqe, e din ma mjë dhe sena. Kështu që ata duhet me lypë, ato bugjetët dhe për qësosene, për bërlogë, për... Une, si dëmë mos për bërlogë, me një tërtajsh vogël, une fshatin tem aty që ku fidani. Me vla tem, mi ka vrasu se s'po flasën për vla zilaku në këj fidani edin. Njerës, po para se me dalë kontat, bërlogën e shëtë e kena pastru aty. Shtu që një rasë se shkë, na jem të gaqëm, po ma shumë duhet me fru para pregaditje bugjetin qeveritarët me përreth komunat, për me regullu. Edhe, unë e thamë edhe diçka. Mendim jem, kështu këmë thamë, gjdo komun, një punëtor me paguje, ke fjole me anë rrugën, për këtë fshatin këqish, me këshyrë të pasoja, jështu rrugët, dhe qëfar dhe me thoni ka rruga kanalizimi, i mlojnë, gardhiqet, që tash me shku, një metrë e gjysë, është me aqit vashtërvagen, e kanë zonë gjysë në rrugës. E shumë tjera. Që një rast, e kom një tërta që, une shumë e falimendroj, sidomos për që për këto kontinuer kontat e vogla. Që shtojnë e kohat vletën vetë, që shtojnë dy pampesat thmive, adim fani, shpreje, ja vlenë, e le më ma shumë. Sinan,
këto materiali i egrë, dhe më në bosin, në diska e qita aty në nërvore, që po të atërgjë atë rast, vorët ku i këna rathuar të reja, është proni aty, mu i be thonë janë 20 metra, për funi vorëve. Një që aty i lagjes, po në thetë pse pe qëtë këtu. Dhe budin, thashur unë i pari jëmë konë për pastrimin e borlogut përgjësi, në konta. Pra, poni me thash ku pe qëti, thash si të një, thash a ma mje me qitë që tu, thash a në përsenit të përproje, thash. Dhe budin, thash unë i pari jëmë kohë që afro komuna, plus kontinirët e mdoja, i pagu sa të kushton, nuk se e du pastrëtin. Me në afru kontën, për dheri sa se afruj kontat, thash unë i pari ku me gjusht të më prugjeth. A kitë kjo është, besë, thash edhe në komu unë shko i lajmëraj, që qështu e në veri. Se s'kom ku e gjullë, si t'i s'ma mërë mene në gjullë, rrungve jo. Apo në shtë që, komu si, na pedim la po bojmë, po këto urgjet duhet dhe masa. Unë në përëndim ku punu në Gjermoni, bëllë sa largë jo largë neve, kështu që, edhe sot e denojnë. Këtu popullate njëre, dy e tri, bile qeveria i shforcu një 20% me denime. Smervesh njëre, dy e tri, denojnë. Jëmë për ata, mollit të më denojnë. Penzijen edhe denem që e bëj gabimin. Se lashta e zgata. Jo, falemderit shumë. Mesazhe ke i qartë, të se në ti kalzove, do më honë, ti nuk bënë pyetje, po kalzove qka do të me bo, faktikisht, të se. A ka dhe kush në pyetje, në fakt do të me shku të Sitnica, që ta shafromi, ofër, edhe këshirëm në vend atër se qysh ndodhë, të se në. A ka dhe kush në pyetje, a i lomba tje i bojnë pyetje, të se. A dhe përshima tje, të se.